Këtu jena me bilbylin Luhajdan, i bojna selam Jasinit, Jonidit e Harisit. Jemi bilumin Rajna në urën që ndonë kofinin Frans, Gjermani, Strasburg, Kell. Strasburg janë Avnia dhe Fateusi, në Kell është Arbri, Haruni, Imroni edhe Ahloja. E këto që shijet. Andaj ne ju në Gjermani, këte ju në Franca. Unë jam me qëtë bilbylin. Bravo, bravo Luajdan. Hajde gjysh. Po shkojnë atë Haruni me nej pa kom. Se janë nga ta po. Hajde thuj selam Kosovë. Bravo. Luajdani për këshyra njën, lumin Rajna ka po hejtë. Hajde. A është ta një mirë, Luajdan? A, qërë, qërë. Kena me morë Jasinin, Jonidin e Harisin këto. Këtu jenë qytetin e Kellit. Darbi kompanisë që anë i. Këtu do brej shka i gjetu me Harunin. Me Luajdanin. Më sëpë në ndyshit. Që i brej shka, që i brej shka plenë, qërë. Ha, përshë, sa brej shkat. Pa lume këto. Qka Luajdani lume? Kjo është Luajdani, bilbyli. Kam jem të shku të Haruni. Me Luajdani kem të Haruni, të Imroni, të Taloja nëjto. Harun, kështë këtëj? Luajdani, kështë këtëj? E kje rruga kam shkum. Këtu me dalë në shku të Haruni. Aja atje me kjerë. Lumi Rajna që kofizën Gjermanin me Francën kënej. Me Luajdani kem pak me nejt të bilbyllat të asë përshkën shpe. Hadë Harun, hëtë. A këja daluja? Po. Lumët lumin Rajna, po këzohet që përgjen pranvejra. Qysh lujnë e zhytën në ujë këto. Qes, qysh kanë kështu për armatën franqeze këto, 6.45 të Strasburgit, Francës. E në shqiptarë të jadrujnë data shpejtë. Kjo është bashkë të kufini këtu, ku hithëm kam, me kjera atje, Gjermania, kënina Franca. Me Luajdani po shetitëm. A ku e të lulla? Gjermania është këtu, këtu frangjeshtë.